i konvenon. Si konvenon Albin Kurti? I konvenon Albin Kurti. Politikisht mundet mi konvenu. Politikisht mundet mi konvenu. Është një arsye, është arsyeja politike ditore që është pastrimi që ai ka pas shef mja bot e Renit. Renit e komat hopër. Do më thonë duke i arrestu ish komandantët e UÇK-s. Arsyeja ditë dytë është e narracionit politik që Albin Kurti e ka përqafu, i cili është në shpërputhje me vlerat e UÇK-s. Është narracion që i në kundërshtim me luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, për që ta e kemi shpjeguar me 10 herë në për studio, se qysh Albin Kurti i ka marrë afër vetës krejt njerëz që janë anti-UÇK dhe që e kanë mbështet ose e kanë dasht e kanë mbrojt ish pushtetin Jugoslav në kohën e tyne. Kush? Albin Kurti i ka afru krejt këta. Këto janë dy narracione që nuk përputhen. Kush janë? Është narracioni i luftës lirimtare dhe narracioni i nënshtrimit ndaj Jugosllavisë, janë narracione ndryshme që nuk përputhen. Albin Kurti e ka zgjedhur këtë dytën, ndërkohë që në këtë aspekt pra nuk e ka problem me unjollos UÇK-ja. Po çka dorsta më thon për çështjen, a ka mujt me bëu diçka me ndru VV-ja ajo, çore. A bën me e mot na i qysh ose me qysh më thon me ngrit diskutimin në këtë nivel. Çka ka ndru pra VV-ja? VV-ja ka ardhur qytun pushtet, i ka marr 50%, është fuqia më e madhe politike në Kosovës mas luftës, me premtimin që ka me ndru gjykatën speciale. Ja, si ka me ndru, viç pak, viç, jo, e ka pas. Kur të vina na, ka thonë, na i mbrojnë për gjukatën speciale. Ka pas para se më votue. Nëse s'pomuj me shbë gjukatën speciale, se ma kanë lona ta. S'pomuj me shbë zajednicën, se ma kanë lona ta. S'pomuj me nrejtë sistemi shëndetësor, se ma kanë lona ta. S'pomuj me zhvillu ekonominë, se ma kanë lona ta. O zotni, për çka i ke marrë 51%? Qërë është një punë që për se cilin sen, që ata nuk dojnë me boj, jo që smujnë, ata më shefën mas vendimeve të tjere. A dojnë, as dojnë, unë nuk e dive, që qështja e dëshimit, edhe 100% me i pos, dëvota nuk më resh me ndryshu. Sa herë thot dikosh që të, sot, nuk po thëmë për juve, po flasë për, sidomos për njerëzit që e mbështesin sot vëvën, sa herë të ngrehin argumentin që qërë këtë gjykat e kam votu ata, kështu që ja pofshin hajrin, edhe na s'kena që am i bo se e kam votu ata, kështu që shuni se e kam votu ata, s'kena që am i bo e kam votu ata. Kjo ka zëmë një ndërjyrje. Që këty në njerëzë. Një ndërjyrje. S'kam po shumë që am votu ata. Vista përfundoj argumenti, por zotit se... Po përgjigjem, tash. Kushdo që e përdor qëtë argument, veç ka lëzën që nuk janin fare për UÇK-n. Sepse mu nuk u më intereson kush e ka bërë këtë gjykatë. Tregoj që është e veteranve a janin as janin. Jem dakordën e po mos të... Mu nuk u më intereson kush e ka bërë. Gabim e ka ata që e kam bërë. Gabim këta që s'peshbojnë. Është shumë e vërtetë. Për mua është e rëndësishme me UÇK-ja. E UÇK-ja nuk është veç e atyne që e kam bo. As nuk është e këtyne që e sot pushtet. Për mua është e rëndësishme UÇK-ja, ma dje majë rëndësishme, ja? Se a keni po. E 100 viteve të fundit. Se a keni po, pak ma erën një që e tha. A keni po, pak ma erën. Nëse ka qenë një erë gabim, për themelimi, ose kreativi i ligjit, për me përforcu argumentin që thash. Dy herë ma gabim, me mërë tendinë për përforcu me shbo. Jobre, nuk është dy herë ma gabim, me përmisu një patrejci. Nam politik ishtë dosht me konë pak edhe për ideale. Politik ishtë dosht me konë edhe për të sene për cilat besojmë artan. Nëse i ki 51%, e më thu asë një guri s'këm provu me e bo për gjukatë speciale. Ti s'pedoj shë UÇK-n. Jo mre UÇK-n. Se ti për filmat që pi bën Albin Kurti atje për rezikon faktorin dërgotar. Une e du UÇK-n e du me zemrë. Jo, jeshtë përdojnë për ty, po flasë për qeverinë. A keni po sa, qërë një sa simptomatikë është, pak ma herët që ka tha Nejgje, tha, na nuk jemi shtetë sovranës, po thëmë për Nejgjim, po flasë për militantat e BV-s. Kur vjen puna për gjukat speciale, thujnë, që na nuk jemi shtetë sovranë, na gjuhët krejt vota. Na gjuhët krejt vota. A kur vjen puna për filmat që i bën Albin Kurti me përmisu i majhin e vetë, e kur farë dobije si apojnë Kosovën, ke i dalin folin qush Kosova a venë sovranë, se vëna u përzini e venë rika. Gjithë qka pajtona. Kjo ka të që se dojnë u që kënë artanë. Nuk e kam problem. E para është për arsyet politikës ditore që ata kishin pas qef mi dënu në burg për jetëshëm që erdhë këtu të rëndafilova dhe tha, dhe këta ja sigurun të terenin me arë me thonë këtë fjallë, ja pastrun aty protestus, hajde falë që aki me thonë, edhe i tha që na mujna mi dënu edhe me burgim për jetëshëm, këta kanë qef.
mos mi post politikë. Nu ca qenë lëvizje slirimtare, po ka qenë ndërmarje kriminale. Ta kanë qef për këtë unë. Se këtë kalumën politike edhe njerëzit politikë që i kanë afrun qeveri, jënë njerëz cilë ndërrojnë një ditë kur UÇK-ja të shpallët organizatë ndërmarje kriminale. Krejt njerëzit që i ka afru Albin Kurti që jënë pro-Jugoslavë në qeverinë e ti. Për shemë. Krejt që ta njerëz, Donika Gërvala një. Albin Kurti 2. Donika Gërvala. Donika Gërvala pro Jugosllave është vrar baba i tij në Donika Gërvala ka deponuar dosje kundër UÇK-s dietin këtu. Edhe ka pranuar publikisht. Kjo do të thotë që ajo është pro Jugosllave. Jo, kjo kallëzon që ajo e urren UÇK-n. Edhe kish me pas qef me po UÇK-n si ndërmarrje kriminale. Ajo ka deklarata publike ku thot UÇK-ja ka bo, do më thonë, krerët e UÇK-s kanë bo krime lufte, jo krime mas lufte, nuk jemi të folë për korupcion e kësisane, jemi të folë për gjatë luftës. Ta ndrojnë, dhe Albin Kurti ja u ka kriju këtë mundësi, me po UÇK-n që shpeshojnë sot para mrapa grillav, të dënu, të gjyku për ndërmarje kërë. Që kemi një pushtet anti-Kosovë dhe anti-UÇK, anti-Vlera. Një pushtet anti-UÇK e kemi, edhe nuk ka asë një dyshim për këtë punë. A me nënë kështu, profesor?